prindrit muja në i kason. Muja dhe Halili jetojnë ende në këngët e rapsodëve, ndërsa legjenda e këtyre dy trimave, të cilët s'kishin lënë luftë pa e fituar, për cilët brez pas brezi. Për te i gojdhënave, fshati Morini Drenicës ka një lidhje të veçantë me këta dy vëllëzër, për të cilët thuaj se s'kishte guxuar kushtu dilte para. Në afërsi të shkollës në këtë vend, ekzistojnë tregur të vjetër, për të cilët banorët thonë se u takonin pikërisht këtyre dy kreshnikëve dhe dajes së tyre. Banorët e kësajane thonë se këta gur janë një lloj mallkimi, për vjetërsinë të cilëve ende nuk dihet. Jetulla Gucati, njëherë shplaku më i vjetër i këtij fshati, thotë se kushdo që ka tentuar t'i dëmtoj gurët e ka ndjekur fatkeqësia. Çaj guri i nolt atje, që është, është i mujsh. Bëram rëzje për konën e ka pas shpinë që atje, e ka pas thyje me maru shpinë, e ka thyje gjysën. Kër e ka thyje gjysën, ju ka tranu gruja, ju ka tranu, edhe djali urzuje e u këput në mides, dhe ka ka pas gërbën shpinë. Edhe i kanë partit ka të unë e kalon. Tash, unë nuk u kom po, po kanë po ata plesht ma për para meje që në konë. A i guri mujës e ka një birë midis disi. Aty për vjetë del një gjarë për në qatë. Unë se kom po, ata plesht kanë thonë që një gjarë për në qatë birë, guri del gjë, guri të mujës. E ta në jonorën, jonorën shkijet e kraljes, e kanë morë dhejën këtu, për me maru gjodën. E kanë rotullu, e kanë hje këto kretë, e kanë rotullu këta dy gurë, veç mujës nuk e kanë prekë. Mas një mujë ditë e në shkunë përshim, o kua e djela ditë. Në shkunë përshim, ka shkunë kralevë, kanë bondesh e ju në dekët, ju në mytë pestë. Por, si erdhën këta gurë që në gjallin frikë të këbanorët e Morinës, është një rëfim tjetër në vete. Ma dje si pas 87 vjeqarit, në gurin e Halilit, egzistojnë edhe gjurëmët e gishtave të ti. Qysh ka nërë ta gur këto? Këta thuen që i kanë qitë gura peshkë, peshkë që qavite. Ka dhe kush për qese më largë, muja ka qitë më largë, Halili u me qitu, tala u ko plakë, e ka qitë qatë. Peshkë që qavite. Sa kilometra e ka, ta që qavite nuk e di, dhe duke për këtu i bishka. Këj gurin, me dhe zguri Halili t'i ka, durë për bryllu, dy durë t'i ka, në fotografin në guri. E tash dihen, po përpojnë ndihë pak ma mjesë që në kono në vend. E tash e kanë rëtullu pak, veç dihen, gurët i ka, i ka durët në guri. Dukën, mundi me fotografu, që dukën aty. Këta gurët janë malë kohën, tash nuk e rritë atë lekë, në brezë, në brezë, i kemi kujtuë këta. Dhe ata pleshtë e përpojnë, qështë në kanë kaldu ata, që në ushtarë, të ushtarë, vjesë, të në mojë menë kurin kohë këta. Po mirë për 150-200 në sojnë ko nuk e di, brez bazbejna kanë kallu që këta gëvur nuk bënë mi prej kërkurse, kush i prej këta gëvur këto, ko më posë hata. Edhe Selim Gucati, një tjetër banor nga Morina, është të rritur me historin dhe frikën për këta tregur. Na këna posë, guzim si smi na hypë këna si kolit me kalur. Se të tërsen, jo, e të tërsen në këna morë, mërë njëherë, ato që ta janë në vakaf, zguzo kërkush mi prejkë. Ta zguzo, kur që zguzo mi prejkë? Ta janë në historijet për parë, e sot, po, janë përmendu në veç mëti. Ta si prejkë kërkush, që të një gabim më bo, një fratarë i juni, që i ka leju viaduktin, më marrë dhe jëmë tu, edhe i ka leju atë gurë, dhe kjo ka rëshqit përës o komandant, edhe ajo komandant, ko po viadukti ka këta rëllit, s'ka ditë ta, dhe ajo kështë aty pak për të vlovë të e më kojë. E, unë e moj menë që kështë aty, po, e, se unë e, qka moj menë, e di, nuk i nga bëjë kështu se e di, që shko punë, anë, si e thminë që të këna luzjet më unë, të ka thonë bregi bunorit. Morina në historinë e popullit ton njihet edhe si një fshat në të cilin lindjen e rritën trima, duke qenë kështu edhe shënjestër e ca kisulmeve të armikut ndër shekuj. Karakteristikë tjetër është ky bunari që faktikisht i kemi thënë bunari i madh që pos banorëve të fshatit Morinë që ka probleme me ujin edhe sot, janë furnizuar edhe fshatrat e tjerë që janë Kryshevci, ndoshta edhe Makalmali dhe fshatrat e tjerë ku caktuar me të krizës që keni përdorur për urë të ujë të pijes.
është shumë e rëndësishme cekut se për jatynë 31 vlarve, ka prej moshës 16 vjeqare të i moshën 92 vjeqare. Do me thonë, nuk e ka pyta, veç a je i morin, kemi të vlarë në rezol, kemi të vlarë në të, kemi të... Për shkak të rezistencë që është bënë këtë fshatë, por na nuk dojmë ja mohu për arsye se rezistencë kanë bënë në këtë fshatë ka qenë via frontit mirë, po kanë gravitu edhe fshatra tjera, që faktikisht për ata dhe jënë të vrarë në rezolë, numër shumë i madhë, në Morin, edhe ku dështë që ka bu masakra armiku sërbë. Katër ushtarë, ne në uniformën e ushtrisë që lirëmëtare jënë vrarë, ushtari parë që është vrarë këtu në ofenzivën e parë, ka qenë Zener Mziu. Ushtari dytë është Rustem Hoti dhe ushtari tretë dhe i katër bashkë në kufi, është vrarë Rifat Mziu dhe Agi Mziu. Dhe të gjithë tjerë ka qenë si hakmarrje ndaj civilëve për pushtetin. Përtej legjendave që trashëgohen në këtë fshat, Morina do të mbetet si vendi i trimërisë, me gjurmë që nuk i konteston as kushtë mujit dhe Halilit, por edhe me gjakun e dushmorve që janë dëshmi e luftës së fundit.